Një detaj pak i njohur nga jeta e presidentit aktual të Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, lidhet drejt për drejt me Tetovën dhe komunitetin shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Sipas dëshmive publike, Erdogan ka jetuar për disa muaj në Tetovë në vitin 1999, menjëherë pas lirimit të tij nga burgu në Turqi, duke u strehuar tek një familje shqiptare. Ky fakt është bërë publik nga ish konsulli i Shqipërisë në Stamboll, Ermal Kaleci, i cili ka deklaruar se Erdogan në një periudhë të vështirë të jetës së tij politike dhe personale ka gjetur mbështetje dhe mikpritje pikërisht në Tetovë tek shqiptarët. Në atë kohë Erdogan sapo ishte liruar nga burgu pasi në vitin 1998 ishte dënuar për nxitjet e urrëties fetare për shkak të recitimit të një poezie ku xhamit krahasoheshin me kazermat dhe besimtarët me një ushtri. Ai ishte dënuar me 10 muaj burg për vuajti vetëm 4 muaj. Pas daljes nga burgu, Erdogan u përball me kufizime politike dhe ndalesë për të ushtruar funksione publike në Turqi. Pikërisht në këtë periudhë ai u largua përkohësisht nga vendi dhe qëndroi në Tetovë, ku sipas burimeve u strehua nga një familje shqiptare dhe mbajti kontakte me figura të njohura të komunitetit musliman dhe intelektual shqiptar në Maqedoninë e Veriut, përfshirë edhe Fadil Sulejmanin. Nga ajo kohë ekziston edhe një fotografi e njohur e Erdoganit në Tetovë për krah Sulejmanit, çka dëshmon praninë e tij në qytet. Lidhja emocionale e Erdoganit me Tetovën u konfirmua publikisht vite më vonë gjatë vizitës së tij zyrtare si presidenti i Turqisë në vitin 2013. Gjatë asaj vizite Erdogan u prit me entuziazëm nga mijëra qytetarë shqiptar dhe turqi në Tetovë. Pas faljes së xhumas në xhaminë e larme, ai mbajti një fjalim të ngrohtë dhe emocional, kur i kujtoi lidhjet historike dhe shpirtërore me këtë trev. Ne nuk mund t'i harrojmë juve dhe se ju jeni niprit dhe vëllezërit tanë. Gëzimi juaj është gëzimi ynë dhe shqetësimi juaj është shqetësimi ynë, deklaroi Erdogan para turmës së mbledhur për të ndjekur fjalimin e tij. Ai theksoi rëndësinë e unitetit mes komuniteteve, duke shtuar: "Unë kam një lutje për ju, që të jeni të bashkuar dhe të mos keni ndasi. Në xhami nuk ka ndarje, ajo është e të gjithëve." Në fjalën e tij Erdogan nënvizoi edhe mesazhin e tolerancës fetare dhe etnike. "Unë nuk e dua turkun se është turk, maqedonasin se është maqedonas apo shqiptarin se është shqiptar, por i dua të gjithë njerëzit që janë krijuar nga një Zot." Këto deklarata u pritën me duartrokitje dhe broritje nga të pranishmit. Një moment i veçantë i asaj vizite ishte rrëfimi personal i Erdoganit për qëndrimin e tij të mëparshëm në Tetovë. Ai pranoi publikisht se kishte qenë në qytet 11 vite më parë, pikërisht pas daljes nga burgu, dhe se ajo periudhë kishte qenë vendimtare për rrugtimin e tij politik. Pas asaj periudhe, Zoti na hapi dyert të reja dhe ne patëm përparime të mëdha në karrierën tonë politike. Me formimin e partisë tonë, u shpreh ai duke ju referuar krijimit të Partisë për Drejtësi dhe Zhvillim, e njohur si AKP. Pas vizitës në Tetovë, Erdogan vazhdoi agjendën e tij në komunën e Vrapçishtit, e banuar kryesisht nga turq, si dhe në Gostivar, ku mbajti një tjetër fjalim para qytetarëve të mbledhur para shtëpisë së kulturës. Aty ai foli për objektivat ekonomike të Turqisë, duke deklaruar: "Në vitin 2002 fituam pushtetin dhe ju premtoj se në vitin 2023, kur shënohen 100 vite nga formimi i Republikës së Turqisë, ne do të jemi në 10-shën e parë të vendeve më të zhvilluara ekonomike në botë." Ai theksoi gjithashtu lidhjet historike me shqiptarët dhe popujt e Ballkanit. "Ne nuk mund t'ju harrojmë kurrë sepse mes jush ka nipër të osmanlijve. Ne kemi vëllezër tanë në Bosnjë, në Prishtinë e Prizren, në Shkup, Manastir, Orë, Dibër dhe Tetovë", u shpreh Erdogan. Gjatë asaj vizite Erdogan zhvilloi takime me krerët e shtetit të Maqedonisë së Atëhershme, përfshirë kryeministrin Nikola Gruevski dhe presidentin Gjorgje Ivanov, të cilët sipas tij u zhvilluan në një atmosferë miqësore. Ai së bashku me një delegacion të gjerë ministrash, deputetash dhe personalitetesh publike inauguroi dhe ndërtesën e re të myftinisë së Tetovës të Bashkësisë Fetare Islame. Qëndrimi i Erdoganit në Maqedoni u përmbyll me një vizitë në Orë, por Tetova mbeti pika më simbolike e këtij udhëtimi, jo vetëm për rëndësinë politike, por edhe për lidhjen personale dhe historike që presidenti turk ka me këtë qytet dhe me shqiptarët që e strehuan në një nga momentet më të vështira të jetës së tij.